Po, përshëndetje të përjuve, përshëndetje për gjithë shikuesit që janë duke na ndjekur. Jemi direkt nga njëra prej ndotesave në lagjën Kalabria të kryeqytetit. Më saktë kemi ardhur në Bodrumin, i cili ka mbrapa mi është ashensori i cili ka rënë prej katit të dytë të kësaj banese, duke lënduar kështu 8 persona, ndërta edhe një grua 7 zënë. Meqense shohim direkt pra vendin nga ku ka ndodhur ky rast pra gjatë mbrëmjes ditës së diel, ndër këta persona tashmë vetë se janë duke u trajtuar, derisa nuk kemi të dhëna për gjendjen aktuale shëndetësore të tyre. Mirë po, nga jo çfarë mësuam është se nga asesori i njëjtë, nga asesori i njëjtë, sepse kemi lëndja pak me ndriçimin, nga asesori i njëjtë janë lënduar edhe 5 persona rreth një muaj më parë, ndërsa si pas banorve të kësaj ndërtese, si që në kanë thënë, ashensori ka qenë i dëmtuar do të ditë më parë, derisa as pakaluar as 24 orë, ka ndodhur pra kjo rënje e ashensorit pra në Bodrum, derisa kështu rrëdhimisht ka lënduar 8 persona. Pra si pas tyre, ashensori nuk ka qenë në gjendje të mirë, pra kam pasur vazhdimisht probleme, derisa një farë mënyrë është paralajmëruar një rrezik i tillë. Kujtojmë po ashtu se në vende të ndryshme, në banesa të ndryshme në kryeqytet apo edhe në komuna të tjera ka raste të ngjashme të cilat pra janë të rrezikuar nga asensorët që po bien nga katet të ndryshme në Bodrum duke lënduar apo duke rënduar gjendje shëndetësore të banorëve të cilët jetojnë në këto ndërtesa. Mirë, ka detaj. Po duket pra besoj edhe vendi këto është i tëri me shirita nga pasi policia ka ndalur në vendin e ngjarjes, derisa është dera e hapur dhe aktualisht, pra nuk është duke punuar si që edhe po duket, për shkak se tani më është rrezik për gjithë ata të tekalojnë në këtë pjesë ku ka ndodhur rasti. Pra, detajet janë që ka pasur dhe më herët të lënduar nga i njëti ashensor, apo jo? Po, nga lifti, pra nga asesori i ndërtesës së njëjtë, kohë më parë janë lënduar 5 persona, derisa njëri prej tyre në fakt ka pasur lëndime më të rënda gjatë asaj kohe. Mirë, besoj që ju do të shkoni takshë edhe në qendrën e miqësisë, edhe në CKUK në fakt, atje ku po trajtohen 8 persona edhe do të flisni me kompaninë. Do të kontaktojmë edhe ekipet emergjente për të ditur kështu gjëra. Do të shihet çdo detaj, çdo detaj. Në fakt, ka një problem mi që se na iku edhe sinjali nga aty, me që jemi në Bodrum dhe sinjali është më i vështirësuar, apo po e kemi sërish. Okej, ajo çfarë duat të them është që ka një problem të përgjithshëm sa i përket mirë mbajtjes së hapsirave të përbashkëta, ku hynë edhe vetë ashensori këtu në ligjin aktual.